Java sportive në kuadër të verës kulturore në Tetov përfundoi me ndeshje ndërmjet klubit të futbollit Dardanën dhe mërgimtarët në turneun organizuar për nder të mërgimtarve në stadiumin në Lagjën Teqe. Pjesë e këtij turneu ishin edhe dy vajza, ndërsa morën pjesë grupmoshat U15. Kryetari i komunës së Tetovës Bilal Kasami është shprehur se këta gjenerata të reja janë ardhmje e futbollit. Të cilat janë kthyer në vendenjet e tyre, që të festojnë, sot të shohim një ndeshje shumë të bukur të futbollit. Sigurisht që loja ishte në nivelin e duhur dhe lojtarët treguan se jo rastësisht shumë futbollistë tanë janë në klubet të njohura europiane. Kjo janë ardhmja e futbollit, prandaj unë ju uroj për gjithë angazhimin e tyre dhe ju uroj sukses në klubet më të mira europiane. Java sportive në kuadër të verës kulturore në Tetov filloi me garat në noc që u mbajtën në pishinën e Tetovës, pastaj kishte garë edhe në futboll të vogël, ndërsa më shumë vizitor tërhoqi edhe turneu i voleybollit në Rrër që u mbajt në sheshin e Tetovës.